Premarsi dhe dosjet në SPAK duket se janë kthyer në makth për ish-kryeministrin Sali Berisha. Berisha arriti sot kulmin duke sulmuar zyrtarin e dash Gabriel Escobar. Ai akuzon atë së bashku me ambasadoren Kim se janë pjesë e grupit McGonigal. Më 3 mars mund të humbas vulën e PD-s, ndërkohë që ka edhe hallin e drejtësisë. Gabriel Escobar është ai që kërkon arrestimin e Berishës dhe duket se këtu fle lepuri.